Ja dhe momenti galerisë, dashur miq, me një mikesh prej vërteti nga Korça, Zamira Kita në galeri. Zamira, më mbroma dhe faleminderit që ke gjetë pak kohë në këtë fundjavë të ngarkuar. Në fakt, të gjithë kjo periudhë fundit ka qenë ngarkuar, por unë do ta gjeja patjetër kohën, sidomos për këtë rubrikë, dhe të falenderoj për vlerësimin që më ke bërë. O, je shumë mirë. Në fakt, nesër është premiera e madhe. Është emocion i madh, është një pritje e madhe. Filmi i prodhuar nga Top Channel në kuadër dashurisë, një film që publiku e pret pa mas. Ku ju jeni aktore? Si ka qenë kjo eksperiencë e këtij? A dhe ti ke pak emocione në këtë premierë? Po, shumë. Shumë, kam shumë sepse s'kam parë asgjë. Edhe nesër do përballemi me gjithçka që kemi bërë. Të shpresoj që unë personalisht kem dalë mirë dhe i gjithë filmi, por unë e besoj këtë gjë. Sepse ata që e kanë parë kanë thënë që ka dalë shumë mirë. Edhe personazhi im më kanë thënë që ka dalë pak ndryshe nga ç'është Zamira dhe ç'ka bërë Zamira deri më sot. Edhe është një çudi se në fund fundit ajo është mosha ime, ajo është Zamira në ato rrethana, nëse më vendosin në ato rrethana, çfarë do të bëja? Edhe besoj që nuk do të ishte kaq e ndryshme, por më kanë thënë fjalë të mira, është ndryshe. Në fakt, ne të gjithë presim ta shohim nesër një pjesë e mirë jone se kam parë filmin. Por këto fjalë na kanë ardhur që është një produksion interesant, një film i goditur. Ti ke qenë në filma të tjerë që janë bërë në këtë periudhë? Çka ka të veçantë në kuadër të dashurisë sipas Zamira Kitës? Nuk e di, por ne u përballëm ndoshta edhe me popularitetin e madh që patën dy personazhet kryesorë të këtij filmi. Gjithashtu për mua e veçanta në këtë film është që luaj në krah të Ndriçim Xhepës. Është Maja e filmit shqiptar edhe teatrit, kështu që është shumë kënaqësi që un jam bashkëshortja e tij. Dhe me të rinj të tjerë që ndoshta nuk kanë mbaruar shkollën e aktrimit, nuk janë aktor profesionist, por janë aktor shumë të mirë në këtë film. Si ishte ky kombinim? Sepse realisht këtu ka një kast aktorësh nga më të mirët e kinematografisë shqiptare dhe këta të rinj që sapo përmendet ti. Ja, pikërisht kjo ishte e veçanta dhe lidhja e bukur midis tyre. Nëse përmendim Luizin, Luizi ka luajtur shumë bukur veten, siç e thash në ato rrethana, siç Kolo e ka shkruar. Koloreto. U që unë e falenderoj shumë që më ka bërë pjesë të këti filmi, si dhe Sara Hoxha, që edhe Sara nuk vjen nga fusha e aktrimit, por që luan vetën dhe luan shumë sinqerisht. Të dy luajnë natyrshëm, luajnë bukur, dhe ndonjëherë unë e ndjeja vetën në siklet se ata luanin shumë thjesht dhe ne na duhej që të bënim pak teatr siç do jemi mësuar si aktor, por kuptohet brenda asaj çka na lejon talenti jon të kemi natyrshmërinë dhe konkretësinë që i duhet filmit. Sa ndodhe me fansat në rrugët e Korçës? Ua, roli është shumë interesant se ti je mamaja e Oltës në film dhe Vjera e Luizit. Vjera e Luizit që nuk fillimisht çfarë do thotë është Vjera e Luizit? Nuk është se pastaj për në jetë të shtetë historisë. Po, nuk është se e kishte shumë me qef këtë zëndrin, po vajza e donte dhe pastaj gradualisht në film kjo fillon që jo ta doj, po të shes mend se shko si e kam zëndrin dhe kur këndojnë në një lokal tek pazari. Foto zëndrit ndërkohë. Kjo është fantastike, po kjo është foto jashtë filmit. Është foto normal, kjo është për. Po, është një foto që ai atë pistoletën e ka lodër. Po, se kurse sis do të kishim, nuk kemi në film dhe tha do ta postoj këtë foton, do ta bëj këtë foton, le të mendojnë që është film aksion. Edhe ne qeshnim, bënim gala. Por ishte një foto artistikisht e bukur me dritat, me gjithçka. Edhe mua më pëlqeu shumë, kam një kujtim të bukur me Luizin. Ne kishim skena bashkë shumë. Kemi shkuar shumë mirë, nuk kemi patur as konflikte në të vogël. Unë dua fort atë djalë sepse është një djalë mirënjohës dhe i besës. Dhe këtë them me sinqeritet se e kam njohur në disa situata që kanë të bëjnë drejt për drejt me mua gjatë filmit. Bukur. Dhe më pëlqen. Ndërkohë me Oltën që e vlerësoj shumë si aktore në film, përveç se është e bukur dide e një kamerën, Sara, si që thash, u përshtatë shumë bukur me ne, edhe gjithë të tjerët, atje ka pastaj aktorë që kryojnë dhe... Se ndjeve që duhet të theksoje këtë që the për Luizin? Që është bashkëpunëtori mirë besti. Pse, se e kam bindje, e kam bindje për atë djalë, e sigurova gjatë xhirimeve të filmit, por edhe nga shumë gjëra që unë kam ndjekur më përpara. Edhe më pëlqen, është personazhi kryesor dhe ne kemi luajtur bashkë. Për shembull, Sara, dua të them për Sarën, ishte shumë kokulur, ishte shumë e mirë, ishte shumë e sjellshme, e dashur. I bënte Olta ndonjë vërejtje ose unë që shikoj sikur ta bësh pak më kështu këtë. Po patjetër, ja ta provoj disa herë. Mund të rinë në këtë karrierë Sara të aktrimit? Patjetër, ajo është e gatshme për komunikim, për bashkëpunim, për të mësuar diçka më shumë dhe unë besoj që Ylberi pastaj me Luanin janë ndër aktorët më të mirë të Kosovës. Unë kam punuar me ta, me Ylberin kam punuar në Korçë, kemi luajtur bashkë. Pra ishte një staf shumë i mirë i zgjedhur. Në kuadër të dashurisë, premiera ekskluzive, nesër pas kongreseve, natë 9, 10, 11 pas kongreseve, pastaj për 2 muaj do e keni ke
Tegu, kinemaja ke Tegu, 2-3 muaj do jetë atje. Po, unë duhet të them që premiera do të vazhdoj të jetë edhe në Korçë në datën 13, do të jetë në 16 në Shkodër, në 18 në Prishtinë. Pra do të kemi mundësi që Shqipëria, Kosova, ka dhe një gjiro Amerikë, Europë, kështu që është një distribucion i frikshëm. Dhe një gjë doja të thosha, si që falenderova Koloreton, Kolo më ka pasur në mend qysh në fillimet e veta kur e ka shkruar dhe emrin personazhi im e ka Zamira. Jo. Po, unë luaj Zamirën. Jam një grua Kolo të Cukali, i cili është ai që ja dhe dy vajzat e mia bukuroshe shumë. I kanë ngjarë mamit dhe babit, se edhe ne të dy në film të mirë kemi qenë të ri. Kështu që mos se humni këtë mundësi të madhe për ta parë të parët në kuadër të dashurisë. Jemi në një galeri me Zamira Kitën. Para se të hym në galeri, ju e dini shumë mirë, kemi edhe një nga partnerët tan. Eurosik është Eurosikin si grupi më i madh i sigurimeve në Shqipëri, i cili vjen me oferta mjaft të favorshme. Merrni sigurimin TPL dhe do të përfitoni sigurimin e apartamentit për vetëm 4.000 lekë në vit. Eurosig Insig ofrojnë sigurimin shëndetësor bazik për vetëm 7.000 lekë në vit dhe përfitoni check-up të plot, dëm shpërblim për aksidente personale dhe deri në 30% zbritje në spitalet e klinikat më të mira në Shqipëri. Grupi Eurosig Insig UBA Bank garantojnë siguri financiare për të gjithë shqiptarët. Kështu që duke falënderuar partnerin ton, kthehemi në galeri me Zamirën. Këtu në galerinë merremi pak edhe me personazhin Zamira kur ka qenë vogël, prindrit dhe gjëra si këto. Të mësojmë diçka më shumë. Para se ty dhe në galeri, doja të thoja që sa herë ne në Top Channel përmendim Korçën për ndonjë nga hallet, punët, bashkëpunimet tona, të gjithë njëri emri i parë që na vitet në mendje është Zamira. Për këtë nuk e di, po ke edhe ti Merita. Kam qenë, ose puna jote atje nuk e kam shpjeguar dot. Ndoshta nuk ka të bëjë dhe me punën time, ka të bëjë më shumë me gatishmërinë që unë e kam gjithmonë për njerëzit që u vijem në dispozicion dhe përfitoj nga rasti që në Korçë edhe më njohin, njerëzit më duan edhe ndihmoj me zyrat, me problematikat, me sheshet e xhirimit, me policinë, me gjithçka. I ndihmoj grupet që t'ju lehtësoj punën, të mbarojnë punën sa më shpejt, se shumë mirë ku kudo të kemi njerëz që të na ndihmojnë. Në kuadër do të falenderoja. Galeria nis me foton e Zamirës së vogël, e cila na tregon tani se si ka qenë kjo fëmijëria. Jo, sa më shumë shkoj në vitet, ne bëhemi më nostalgjik dhe unë e di që do ngarkohem sot, po do ta mbaj veten shumë. Se nuk dua të qaj, unë jam natyrë që prekem, po ne jemi këtu të vegjël. Mendoni si na kanë rritur prindrit, sa dashuri na kanë dhënë. E vjen një mosh, edhe unë sot nuk e kam vllajin. E kam humbur. Në moshën 52 vjeç. Oh. Covid? Edhe jo, ai nga Melçia pati probleme dhe nuk ja doli dot. Luftuam shumë të gjithë, po nuk ja doli dot. Vllai quhej Arjan. Arjani. Ka dy fëmijë, Georgin dhe Semin. Sigurisht ne i kemi një pjesë të lidhjes me të. Motra është në Greqi, është e martuar, ajo ka dy djemi ka në Korçë, por andej jeton me bashkëshortin e saj, quhet Daniela. Kjo është një foto që unë e dua shumë. Ti je me flokë të shkurtra. Unë jam e madhja. E madhja me e madhja me flokë të shkurtra, po. Jo të shkurtra, po. Ne kuptoj, kuptoj. Unë jam vajza e madhe e shtëpisë me flokë pak të gjata. Po. Motra dhe vëllai. Sa e bukur fotografi. Kemi 2 vjet diferencë me njëri tjetrin, edhe me vllajën ashtu e kishim. Do të thënë mami, unë kam qenë 4 vjeç, motra 2 dhe vllai sapo ka lindur, 3 fëmijë të vegjël që ne sot na duket çudi. Si mund të rrisim edhe kur kanë 5-6 vjet diferencë? Themi bolle kemi një, se si rritim dot, si mbajmë dot. Na ka rritur ajo dhe tezet e mia se ishin 6 vajza. Edhe nëna me gjyshi na kanë ndihmuar shumë për të rritur. Edhe sot si e kujton fëmijë? Ku i keni bërë këtë fotografi? Ku i bëni fotografitë në Korçë? Kjo është në një lulishte në Korçë që është edhe sot. Unë e kujtoj fëmirinë, kjo është diku te Trekëndshi, se kam edhe një foto vet aty tek një bredh i vogël. Po. Por unë e kujtoj fëmirinë shumë të bukur sepse babi dhe mami janë dashur shumë me njëri tjetrin, kanë shkuar shumë mirë me njëri tjetrin dhe me dashuri janë marrë që në ato vite. Sa bukur. Po. Dhe prandaj thash na kanë dhënë shumë dashuri, edhe na kanë nxjerr, na kanë shëtitur, na nxjerrin çdo të shtunë të diel, shkonim në lokal, mami dhe babi shkonin në lokale, kërcenin, hanin dark me muzikë. Kjo është një foto e familjes. Ishte një kohë. Kjo është pak foto e familjes. Unë jam, po, duhet të jem këtu maturante ndoshta. Dhe jam e rritur, kuptohet. Adoleshenca, gjimnazin e kam kaluar tek Themistokli Gërmenje në Korçë, një nga gjimnazet më të mira. Kam qenë nxënëse mirë, kam dalë me 10-ta, mund të kem 2-3 nënta, dhe mbesa ime kur e ka parë bashkë me vajzën time,
Deftesën e maturës kanë thënë, "Ua, data ti e paske për Instagram këtë." Gjithë vjetë. I thash, "Un po pse çfarë do mburë data se kam mësuar? A është detyrë për çdo nxënës, kështu që dhe ju duhet mësoni." E kam kaluar shumë mirë edhe 8 vjeçaren tek Naum Veçil Harxhi në Korç, sepse kam qenë një vajzë me të dhëna që e vogël, edhe shumë e aktivizuar. Bëja çdo mbrëmje tematike ose ofrimje drejtoja unë në shkollë në Pallatin e Kulturës dhe në kohën e gjimnazit unë kam drejtuar çdo aktivitet në Pallatin e Kulturës. Pra fillova të formohem artistikisht dhe mu ëndrat e mia do të thënë u kanalizuan vetëm tek dramaturgjia, të bërit aktore, të bërit aktrim dhe teatër. Edhe ja dola me shumë vështirësi, dihet kjo, nuk dua ta flas, kam pasur probleme me biografinë, xhallar të dënuar dy, njëri ishte i dënuar kur un kam hyrë në Akademinë e Arteve, tjetri dënohet në datën 5 shtator dhe un filloi në 1 shtator shkollën. E kam kaluar 4 vjet me shumë problematika, me mendimin se do më përjashtonin, do më ishte në shkollë. Dënuar për çfarë? Për agitacion propagandë. Agitacion propagandë. Njëri ishte dënuar 10, tjetri u dënua 8. Sigurisht që babi kishte vëllezrit e vet, por po kjo ke mësuesit, edhe ke miq në Korç, pasqyroi apo i jo ndonjë? Mua më pasqyrua shumë në gjimnaz. Profesorët më ulën shumë në nota dhe moqen nga aktivitetet kulturore. Por unë kam bërë një gjë që nuk e kam treguar ndonjëherë. Kam shkuar në shtëpinë e sekretarit të parë, që ti ankohesha. Isha në vitë 3 gjimnaz. Të sekretarit të partisë të qytetit. Envera Lili ishte. Envera Lili, po. Dhe më ka dalë, më ka pritur Vera, vajza e tij. Dhe më tha, "Çfarë ke? Dua ta takoj pak shokun Enverit." Thash, "Kam diçka për t'i thënë." Isha fëmia, isha më vogël se kjo. Në vitë 3, gjimnaz. Se po e ndjeja që jeta po më shkiste, do më ikte, nuk do më jepnin të drejtë studimi, do mbaronte jeta ime. Dhe më tha, "Nuk është babi në shtëpi." Okej, thash faleminderit. Dhe të nesërmen më dërgojnë njerëz në shkollë dhe më thrasin të kërkon sekretari i parë, shoku Enver. Dhe më vjen Gaqo Tasho, ishte drejtori i shkollës atëherë dhe më thotë, "Mos ke bërë ndonjë ankesë?" "Jo," i thash, "unë s'kam bërë, se unë faksarita, unë s'do bëj ankesë, unë thjesht do thosha shqetësimet e mia." Dhe më thirën në komitet, më thiri dhe më takoi vetë. Envera Lili. Dhe nuk e haroj, ishte një tavolinë në formë T-je, ishte në fund dhe unë ula nga fund. Pak a shumë? Po ka qenë 79 ndoshta? 1979. Jo, 80, se 81-shin unë fillova akademinë që viti fund. 80-81 që viti, 79-80. Po kuptuar çik vitet, ha? Po. Na e trego? Dhe ai më priti dhe unë i shpjegova që unë jam me vajzë, ata më njihnin. Besoj që dhe ai më kishte parë nëpër aktivitete, po tani nuk e di sa më mbante mend. I kishte folur dhe vajza e tij, sepse ajo e dinte aktivizimin tim në shkollë, se që në gjimnaz me mua. Dhe i shpegova se çfarë probleme po hasja, se si po mësoja dhe s'po merja dot notat që meritoja, ose që kisha marrë më parë, dhe që në aktivitetet kulturore nuk më lejonin, dhe që unë doja të studioja shumë për aktore, se më dukej se kisha të dhëna, se kisha luajtur, estradë, teatr, babi më kisha aktivizuar se babi ishte aktor amator, më kishte angazhuar në estradën e trigotazhit dhe luaj rolet kryesore atje. Kam qenë një vajzë vogël dhe kam dhe një foto me babin atje që luaj, një foto me Lule që ngjitem në skenë 11 vjeç. Dhe zotroja skenën. Ja kjo është, dhe babi është i pari te mikrofoni. Ai është babai. Kjo është estrada e trigotazhit. E filaturës në ndërmarrjen e trigotazhit, sapo ishte shkëputur filatura. Atëre ka qenë po, atëre kanë qenë. Sa ishte shkëputur filatura? Dhe unë luaja filaturën. Dhe unë vija në dukje çdo problematik që asej në ndërmarje. Dhe ishin e stradat amatore, por unë e kam bërë me shumë pasion, sa dhe babi ishte një aktor amator. Ja, duke që ka seriozitet në këtë gjë. Atëra ashtu ishte. Dhe Envera Lili më ka thënë vetëm këtë fjalë. Ti vazhdo mëso, të kesh kujdes, askusht mos ketë ku të të kapë. Këtë shprehje nuk e haroj edhe sot, sepse u trishtova shumë. Se thasha, mund të ketë njeriu një asgjë ku mund ta kapin, s'ka mundësi, diku do bësh një gabim, do duan, do trillojnë. Mos jep një shkak dikujt, ka dash të thotë ai. Ai më ka thënë vetëm mëso dhe ti shiko punën. Dhe kur ka ardhur fundi që unë kërkova të drejtën për të shkuar, sipas thashë themeve këtu nuk e di, ai është vënë në dieni dhe ka thënë të shkoj në konkurs. Dhe unë kam fituar pa ditur antarët e juristë që ishin mjeshtra të mëdhenj të teatrit me në krye Kadri Roshin. Dhe unë e fitova shkollën. E fitova duke isha e talentuar, më vlerësuan. Dhe erdhi lajmi prapë në Korçë si do bëhet me Zamirën, sepse ajo ka fituar. Dhe ai ka thënë të studioj si shoqet. Interesante. Dhe mua më zhdhën e drejta e studimit. 4 vjet kam vojtur pasaj se u arrestua vllai i dytë. U rëndua situata. Dhe më pas mbasi kam mbaruar shkollën, ku profesorët më kanë vlerësuar shumë dhe un kam luajtur me ta në shfaqjet që bëheshin të përbashkëta. Menjëherë mbas asaj më kanë emëruar në një fshat në shtëpi kulture. E aty më prenë ndrat.
4 vjet. Fshati shkoi? Pirg. Unë u përpoqja të bëj aty teatr, estrad, kultura, art, por fshati Pirg. Është 21 km larg Korçës. Në hyrje, në dalje, në çadritimi është. Ku shkon për në Pogradec diku në mes. Aha. Dhe biles aty më kërkonin që të flija. Të flija, po nuk flija. Në rastet ku kisha shfaqje, sipas mundësive, flija te shtëpite banorëve të fshatit, sepse kisha mikesha dhe më merrnin në shtëpitë tyre. Po për mua ishte një zhgënjim total, jo se nuk e doja fshatin dhe nuk punova në fshat. Absolutisht, edhe ata kanë dëshirë, edhe ata duhet ta njohin artin, kulturën, patjetër të japin kontribut se ka njerëz talentuar. Unë Arben Dervishin e kisha nga Biranji, nga fshati, kolegun tim të tërë jetës. Pra, nuk e kisha këtu, por fakti që unë nuk do bëja më filma, nuk do bëja më teatr. Të priste ëndrën, ky është fendi, kjo të... Dhe kam ikur njërë nga fshati, kam bërë filmin Eja, që nuk e di se si u bëj film, nuk e di si u ngatrova me kë u ngatrova, se unë s'duhet gjëroja filma, shkak biografis. E filmi u bën mbaroj dhe fshati më dënoj 6 muaj në bujqësi. E pas ta erdhen nga kinostudio 8 veta të sekretari par tjetri që ishte në atë ko. Dhe Korçë? Dhe po. Kush ishte? Po ishte një mjallaq qiriako më duket. Mjallaq qiriako? Më duket në mos gaboj. Ka qënë një thinjosh dhe gjithmon kam dashur të di ku e ka varin që të shkoj t'i vë një bushet me lule, sëpse i u ka thënë mos u merë një matë vajzë, se është e vogël, mos ja prishim jetën, mereni dhe sa ditë të tjera, se do t'a eqnin filmin, do t'meni një aktore tjetër të bënin skenat e mija. Por shkak të biografisë? Po, mereni dhe sa ditë të doni për dubluar zërin, dhe unë kam dubluar vetë dhe zërin. Ke takuar më vajzën e Vera Lilit? Jo, nuk e kam takuar dhe dua... Si quhet Vera? Vera Halili sot mund këtë të burit, nuk e di, po ashtu është quajtur. Unë dua, nuk e di, nuk e di ku është, po dua ta falenderoj. Do të gjej ajo ty, dhe ne e përshëndesim se që ka një historisë shumë burit. Dua ta falenderoj, unë e tregoj gjithmonë këshu me shoqëri, por në televizion se kisha treguar. Safi ka pas e në veri, ka pas këtë, ka pas dhe një djalë më duket, apo? Dhe një djalë, po, edhe një djalë, edhe a i në shkollë, me ne ishte më duket. Po, di që më ka trajtuar në base ashtu si shduhet të trajtoheshim ne, se qëfaj kishim për shkak të... Kishtem i distyre, se tani gjithë kjo biografi të bukur që nga të regove ti, me kaj shumë persekucione, duke parë sot që ti bën një aktivitet pa politik, po letë themi që pak e majta të përkra në punën tënde, po pa tjetër. Ka një loj, dhe më dhe ka disa anomalirat lezeqme që ka bërë zamirën e sotme. Po. Se ti duhet ishe kryetare e djathës në kuadrat të familjes tënde. Në fakt, ashtu ka qenë familja ime dhe baba im, ashtu ka qenë ka besuar fort deri në momentet e fundit që ndroj jetë. Dhe mua kur më shbërë propozimi për qendretore teatrit e pa politizuar, që ti themi gjëra ta, por unë s'kisha as një pozicion, më ka bërë Niko Peleshi, që është miku im, dhe më tha, do të marrësh drejtimin dhe do të bësh si që bënë me aktivitetet. E qata e. Për piqu, sepse ti e një ke kaq vite teatrin. Tu kanë, goditur. Dhe kështu pas e unë përpoqja të bëj teatr, sigurisht, edhe në politikë, kam qenë, në thonjë zaj përfshirë, kam qenë e pozicionuar në një farë mënyra. Këthemi dhe njerë ke gjëgjëlarat, që ishte kjo agitacion e propagandë, si ishte kjo histori që i përgjithë? Njëri nga gjëgjëlarat e mi... Dosta nga gjyshërit në kandej diqka? Jo, njëri nga gjëgjëlarat e mi ishte piktor, edhe ishte artist, edhe ishte liberal në mendime, në gjdo gjë që bënte. Në Korçë, qytet gjithmonë. Po, dhe njerës të tjerë rotull vetes e kanë spionuar për fjallë që a i mund thoshtë edhe të pamenduara dhe... I yni në studio, e kanë akuzuar kotë, e kanë dënuar kotë dhe i vojti gjithë jetën e ti në përburgje dhe kur doli, pas taj pak ko jetoj jashtë dhe usëmur Arqile Kita. Ishte një nga piktorët më të mirë dhe parullat që shkrueshin dikur, a i ishte mi mirë në të fushë. Mi mirë, jo vetëm në Korçë, a thërisnin dhe në Tiranë për të shkruar. Ishte mjeshtri pikturës edhe... Nuk e di si quhet... Mau i parullave në që bërë të... Shkrimi parullave dikur se atër e shkrueshin. Po, po, ashtu shkruesh. Kurse të zhaj tjetër ishte shofer, a i... Këta kishin ca kushërin Amerikë, babi, edhe a i merte një monedhë që nuk e di nëse ishte Floria po jo, dhe thoshte kjo është para. Kjo është para, kjo është para, dhe kur arrestuan, i vajten me aparatur për të shkalmuan dyshemen për të gjetur se mos kishte Flori. Ishin koti, ishin gjera koti, por ata vojtën dhe babajim vojti në kuptimin e gjithshkaje. Nga është me origjin të mamë babaj? Nga Gostivisht i Kolonjës është babi, të gjëllarët, ne imit gjithë nga Kolonja, nëse i referojme me origjinës e babajt. Kolonja? Kurse mami në kam nga Korça. Qaj e që kombinimi perfekt. E, perfekt. Si është, do me thënë zakonisht janë burat nga Kolonja, gratë nga Korçë, është perfekt, apo e kullë? Por nuk e disi janë, po ata të dy janë dashur, kanë shkuar mirë, rezatohet. Ne nga kanë dashur, babin e ka mumbur 67 vjetë, ka 20 vjetë që e ka mumbur. Shumë mirë.
vllajm, jeta është e tillë, ti jep gëzime, trishtime, idhërime. Po do leçenca jote, do të thënë kur filloi që ti njohe pastaj shokun tënd? O, shokun tim e kam njohur shumë vonë, sepse adoleshenca ime sigurisht me njohje, me flirte, me gjërat vogla, të gjimnazit, të akademisë së arteve, gjithçka kalon ashtu natyrshëm. Ke pas të akademinë kurs në një nga këta? Apo unë kam një foto në Akademinë e Arteve, ajo është super foto. Hajde pak e foto Akademisë së Arteve, të shovin qik kolegët, se aty kemi emrat lezeç. E kam këtë foto, e kam zgjedhur për një arsye. Ky është kursi im dhe unë mungoj. Unë dhe Artani mami, sepse atë ditë ne kishim provim dhe mua më kishë ardhur babi. Babi nuk linte asnjë nga provimet e mia, që i vetmi prind që vinte shikonte çdo provim. Dhe unë dola ta përcjellja dhe këta e bën foton. Kur u ktheva unë, u mërzita shumë dhe isha të qaja, po thashë të paktën ma bëni një foto që ta kem. Dhe këtu dua të kujtoj, të tregoj, sepse kam dhe një foto me shok të kursit që jemi takuar tani vonë. Po, Elvira Diamanti, shoqja e kursit. Rimi që ke zemra fotos. Kadri Roshi, ishte pedagogu im. Qa viti është ke foto? Kjo duhet tjetë 84 ndoshta. Sa e burë, qa foto është kjo? 84, unë kam punuar me profesor Kadriun, ka bërë mjeshtrin e aktorit me ne, si dhe shumë profesor të tjerë, kam patur Mimika Lucën, profesore, Timo Flokon, Drita Pelingun, Minela Borovën, e të tjerë që të mos haroj se po kanë qenë. Dhe në kurs kam patur Raimonda Bulkun, Elvira Diamantin, Petrit Malaj, Artur Gorishti, kam patur Gjenove Faredhin që tani sfundmi me shfaqje në Athinë, takova dhe ajo luan në skenat e Athinës greqisht. Sa grupi bukur. Dhe luan me aktorët më të mirë andej. A, po ngjit me Kadri Roshin, po shoh. Xhevair Zeneli. Aktorin tjetër të madh që më të... Po, është Agim Qiriaqi. Agim Qiriaqi. Po, Gzim Rudi, Artur Zhej, Artur Zhej. Artani mami qënka këtu, vetëm unë mungo kam. Kudret Alika që është drejtori i teatrit të Gjirokastrës. Që është gjithë me Kadri Roshin ullur me pardesyn, që ka bërë shi në plazh. Agim Shuke. Edhe a i ka qenë aktori malë, shumë me të fotën. Shumë mirë. Julnen Shati, pastaj, që është në Amerikë sot. Eli Pando, Flutura Godo. E diti që tani mami në shofë në këtë foto unë? Po, është tani, e thash, është vetëm unë mungo kam, po. Vetëm ti mungonet. është Ben Kruta, Ben Tartari, është Sadu Shylli që sot është drejtori radio televizionit, është Lesh Nikola, punojnës televizionit shqiptar, është Artan Sejko dhe Ili Runqi. Rita Gjeka, e lash për në fund, jo se Arova, është muni qëndër, ajo është drejtore teatrit të Shkodrës, një aktore shumë e mirë, dhe ka qenë shoqja ime. Me Rita Zoto, se mos harojnë do një nga të gjithë. Dhe shoh një aktorun që unë vdisja kur e shifshe në teatr që bënde Furnaltën, që bëde rolin e kinezit. Është e me pardesyn e bardhë. Është po, Fadil Kujovska në gjithur me Agim Qiriaqi. Ka lidhe ke filmi Dy Armatë. Po. Po këtë rolin në teatr kombëtar ke Furnalta, që ai bëte shumë, bëte një kinez. Ka qenë një aktor i karaktereve jashtëzakonshëm, po, ka qenë shumë i mirë. Tani, unë kam dhe një foto tjetër, që është një foto prap me... Me grupin më të... Që jemi takuar tani vonë, ja. Tani takojnë i këtu në basë shumë vitesh. Në basë shumë vitesh. Pra, është Elvira Diamanti, Monda Bulku, është Raimonda Lata, atje diku që se përmënda në... është Kudret Alika, prapë Ben Kruta, Gzim Rudi, Ben Tartari, Ili Runqi... Turi është? Tur Gorishti, Tur Zhej... Dhe ne ke pasë kurs? Po e kam pasur në kurs, Turin, pasaj ndryshoj Turi një vit më basë nesh ndoshta, kaloj në regji. Po ishte me ne. Do më thënë kemi bërë një vita, dy vita bashkë, dhe sa du shvili. Qa grupi jeni? Po, jemi takuar grup shumë i mirë që vazhdojmë aktivitetin shumica në teatr. Kontribojmë në teatr. Po, kemi qenë kursi talentuar. Pashë emrat jashtë zakonshëm ke i kursi me vete. Edhe unë e kujtoj dhe kone akademisë me shumë dëshuri, emocion, edhe me krenari. Ja shofim edhe dy foto me akto, me qemi ke aktrimet, ke këto artiste në dhejnë. Kemi dy foto, një me të malin të rëbicka. Kjo është një foto, nuk e kam nxjerrë ndo njëherë, por tre foto kam ruajtur nga karnavalet e Korçës, ku unë kam luajtur në teatrin kombëtar. Për herë të parë, kam luajtur Olimbinë dhe Landi Nikolaqin. Është një nga kujtimet më të bukura, një nga rolet më të bukura, një shfaqje që më ka krijuar dhe vështirësi se vajzën e kisha shumë të vogël, 10 muajshe, e kisha ende në gji, por teatri kombëtar asaj kohe është kujdesur që unë të kisha një shtëpi me qira dhe një babysitter që më ndihmonte për vajzën. Dhe unë e bëra. Teatri kombëtar natko, Kiço Londo ka qenë drejtor.
interesant. Edhe e kujtoj këtë kohë dhe është shumë kënaqësi kam luajtur edhe disa herë të tjera në Korçë me Roland Trebickën, sa e kemi ftuar në Korçë, kemi bërë role të bukura, komedi të bukura, por kjo për mua është shumë e veçantë. Roland mos është nga Korça Roland Trebickën? Nga Korça është Landi dhe ne kemi bërë vlerësimet e Landit Korça, pra me propozimin e teatrit dhe të Bashkisë Korçës, ai ka marrë qytetar nderi dhe mjeshtër i madh në presidencë. Ne përmendëm edhe me Valbona Selimdarin, se edhe kishte pas një eksperiencë me Unë doja shumë Landin dhe si Landin dhe Aleko Prodani, Marko Bitraku, Pero Gjezi, Lazi Serboj të tjerë, por i doja shumë dhe i humbëm shumë shpejt. Kemi një foto me një kolegë tjetër që është aktor shumë simpatik. Është aktor i momentit që në skenë tani të shpartalon, është shumë i mirë, sot i Raq Bratko, këtu kemi luajtur doktor Shuster, unë jam Divna dhe ai doktor Shuster, dhe kemi merituar çmimet kult, aktori më i mirë, aktoria më e mirë dhe Qendrim Riani ka merituar regjia më e mirë. Sa do donim ta kishim një herë në galeri sot i Raqin, shif se mos na patjetër. Na ndërmjet sot. Patjetër, Raqi ti je pak ambasadore Top Channel në Korçë, kështu që në këtë kuadër ne është një natyrë shumë e dashur, shumë e butë, shumë. Është një aktor që i dashur për njerëzit. Ashtu është. Filmat çka ka bërë atë kohë njerëz është i jo, madh. Jo, po ti nuk e mendon se ç'bën ai tani. Ai bëri së fundmi tek Tregtari i Venedikut, një nga rolet kryesore që meritoi dhe çmimin në festivalin Mojsiu në Shkup, aktori më i mirë. Është aktor i madh vërtet. Është aktor shumë i mirë. Kthemi çike pastaj pak galeria ka nevojë pak për jetë personale. Do të thënë ti the që shoku do të jetës Kjo është dashuria ime madhe e jetës, dashuria ime e gjatë, dashuria e vërtet. Dashuria ka Beni. Beni është fonist. Dhe punon në Pallatin e Kulturës. Të Korçës. Do të them në një farë mënyrë punoni dhe punojmë bashk, punojmë bashk. Beni është fonist, është përpjekur të investoj dhe në si u njofët, ku ishte për shkëndijet e anë. Në estradë se Beni luan dhe në kitar bas, dhe i vinte me djem të rinj të asaj kohë, të kësaj kohë. Po. Luante në estradë, unë fillova të afeksionohem pas ti edhe ai pas me, por nuk e besoja, sepse Beni është më i vogël se unë mosh dhe nuk e besoja që ne mund të kishim një lidhje dashurie. Mirë po, ajo kimia ndodh pa ditur, pa dashur, edhe pastaj ne që nga viti 89 nuk jemi ndarë asnjëherë me përjashtim të grindjeve të vogla që ato na kanë treguar që nuk jetojmë dot pa njëri tjetrin. Dhe keni një vajzë. Kemi një vajzë që i ngjet Benit shumë, që është dritë e mamit, quhet Enira, studion veterinari. Të shpresoj që të bëj krenare, që të bëj shkollën mirë, të mbaroj mirë dhe të investohet. Kjo është vajza. Kjo është vajza, sot ka ndryshuar, është komplet ndryshe, por pëlqen që studion për veterinari. Dhe më the që studion për këtë degë sepse i do shumë kafshët. Kemi dy mace në shtëpi. Edhe degë është super, se degë që vjen që është shumë interesante dhe tregun e punës, sepse ajo i do shumë kafshët edhe prandaj dhe e zgjodhi degën, por u përball me shumë vështirësi, kuptohet, sepse ajo është gati mjeksi. Megjithatë është në vitin e tretë dhe unë besoj që rin Tiranë, do mësoj në Tiranë, po. Kemi marrë një shtëpi me qira bashkë me një shoqe tjetër e ndajnë bashkë. Si shpërballohen të gjitha? Po, normal studentë s'ka asgjë të keq. Shpenzimet, se e kishte shkollën larg edhe nuk kishim një mundësi tjetër. Është mirë. Tani e ka ndryshuar lukun, s'është as pak kështu, është tjetër gjë, do mshaj që kam vënë këtë foto, por nuk gjeja një tjetër të momentit që t'ishin të tre. Fare, akva sa fone, ka lezet shpirti. Sa vjeç është tani? Është 21, i bën në 28 nëntor, se ka lindur ditën e flamurit. Se shafur në njërë në televizion, në aktrim, në gjëra si këto? Ka bërë aktrim në shkollën e mesme dhe është shumë e talentuar, donte të studionte dhe regji, por unë ja bërat qarë që nëse do studionte për regji, duhet të lexonte shumë, duhet studionte shumë, duhet të zhvillonte bagazhin e saj kulturor artistik, duhet të zhvillonte imagjinatën, fantazinë, duhet punonte në këtë drejtim. Ajo tha unë do t'i bëj gjitha se e dua, por kur mësovi që duhet dilte në komision përpara disa njerëzve, tha stop, nuk dal dot, nuk interpretoj para asnjëriu. Unë mendova se do bëja regji, tha jo do dal, por regjizori bën aktrimin dhe mostron edhe dhe u tërhoq se bëj dot tha. Ka zgjedhur në jetë atë që ka dëshirë më shumë, veterinari. Ti shërbej kafshëve dhe është një dëshuri shumë e burë. Luan në kitar, se i njët babit, ka vesh muzike absolut, se i njët babit, mami është. Po kur lidhët ju të dy, duke pas parasysh të diferencen e moshës, patën i gjë nga familje e Benit në i dëshirë? Patëm, po patëm probleme shumë dhe madje deri vonë, 14 vjetë dëshuri për shkak të kësaj gjëje se donim të kishim një martesë të bukur, të mirë, të bindnim. Përfundimisht unë ngela 7 zanë pastaj dhe s'kishte më. Jeta vete soli që... Jeta vete soli që ne umërtuam lindëm vajzën edhe kemi jetuar, kemi investuar një shtëpi të vogël në Korçë, pra jemi stacionuar fort në Korçë, pavarësisht se jemi me green card amerikan të tre. Ka shkuar mendja të
të ikje nga Korça, në, do të thënë, duke pas parasysh që ka ardhur teatri kombëtar, në gjë nga këto, ke pas në një moment i... Në momentin kur kam ardhur në teatrin kombëtar, nuk ikja më nga Korça, sepse kishte lindur vajza, unë kisha lidhur familjen me Benin, Beni e donte Korçën, nuk donte që ne të vizitojmë. Ti vetë e doja Korçën shumë dhe e dua Korçën shumë, e dua dhe Tiranën tani se po bëj teatr në Tiranë shpesh, edhe e dua se ka mundësi për artistët më shumë, por dhe Korça ka aktivitet të gjallë kulturor. Edhe ne duhet ta mbajmë dhe artistët e rinj, unë i kam marrë të gjithë në teatr, unë, kuptohet me aprovimin e kryetarit, sepse është bashkia në këtë rast, por i marrim të gjithë në punë atje dhe ju krijojmë dhe gjëra të bukura shumë që ata të ndjehen mirë në Korçë dhe Korça të mos largohen nga Korça. Pak qyteti i parë i asaj që fundon me turizmin në Shqipëri. Kam iden ka qenë një këngë për qenë... lumjet timoj për kë bëj kjo? Se tani vjen ta them lumjet timoj Korça lule, po se nuk e di për kë ka qenë. Ajo është për që... për gjuhën. Jo, jo, po që i le pas shoqjet e tua. Shiko, ka qenë koha, ka qenë para Korça. Ta shpjegoj se kam të gjitha. Un kam qenë pjesë e kësaj gjëje. Në atë kohë kryetar bashkie ishte Niko Peleshi. Ktu dhe 16 vjet më parë. Ai krijoi një staf që i zgjodhi vetë dhe zgjodhi edhe të djathtë, edhe të majtë, edhe në Këshillin Bashkiak, edhe në stafin e tij ekzekutiv të bashkisë, edhe drejtues institucionesh dhe bëri një punë të jashtëzakonshme për Korçën dhe mendoi se e mbaj mend se si thoshte që me çfarë mund ta bëjmë Korçën një qendër, një destinacion që të kthejnë kokën dhe të vinë njerëzit, vetëm me turizëm. Dhe ju fut kësaj pune duke luftuar fort, edhe kur ka patur qeverin në të kundërt, ai prap ka punuar fort, ai ka punuar fort me donacionet huaja, me gjithçka, dhe në kohën e Nikos filloi. U ribë Bulevardi Republika, u bë pedonalia, u bë pazari, parku, muzeu i artit mesjetar, teatri, rikonstruksionet, që filluan gradualisht pastaj edhe në bashkëpunim me qeverinë. Sepse ndryshuar gjërat patjetër që vende, sepse ishte një supertoj. Ishte një model shumë interesant. Korça për model mënda... në teatr, në futboll për shumë kohë për neve. Korça ka qenë në teatr, nuk është se e bëm ne tani. Jo, u shpreha gabim. Domethënë ka pas to pika kaq të rëndësishme futbolli, erdhi çik më mbrapa, po, turizmi po u bë një atraksion se ti shkoje në fundjavë në Korçë dhe realizoje një fundjavë edhe artistike. Është atraksion. Ka disa momente gjatë vitit që nuk gjen vend, është e pamundur dhe në Rethina, sepse po, kanë qenë kur bie të borë, vit i ri, Krishtlindja, Pashka, koha e verës që ka ditë të freskëta, bëhen karnavalet, bëhet festa e birës, Mik Festival, Koko Fest që i sjell të gjithë. Tani me rrugën fakt kemi ne që lvizim shumë andaj, zbresim çik edhe këtej deri në Leskovik me rrugë që po, është bërë bëhet mirë shumë ande, po. Kështu që bëhet e gjitha ajo zonë për atraktive. Edhe pjesa e Ersekës, edhe Erioni, i saj që është sot në atje, ka punuar fort edhe ai dhe po ecet mirë. E përmenda Nikon, sepse e kam një mik shumë të mirë. Dhe është rasti publikisht ta falenderoj për besimin që më dha. Më mësoj të kem besim të vetja. Super. Dhe më mësoj që çdo gjë që dëshiron mund t'ja dalësh dhe ta bësh. E kam mik, familje, jemi më zgjendur, prandaj për këtë doja ta thosha, në momente shumë të vështira të familjes sime. Zonjere, që ndoshta familja ime ka patur më shumë se të tjerët. Shumë probleme të vështira dhe Nikon e kam patur në krah si një mik. Shumë bukur. Dhe prandaj gjeta rastin ta falenderoj. Dhe për besimin që më dha, por unë punova fort që t'ja justifikoj. Po, kemi bërë bashkë për Korçën, po jo vetëm për Korçën. Por ne kaluim shumë momente të bukura, edhe momente sepse ai është dhe natyrë shumë si të thuash do të gëzoj, luan kitar, këndon. Personazh tavoline, Allegro është ndër të tjera. Po, përveç kësaj punës. Përkthen poezi, ka përkthyer Bob Dylanin dhe ne kemi bëj mbrëmje poetike, pim një gotë verë me poezi për qejf, për kënaqësi. Mblidhemi tek pazari fundjavave kur ai ka mundësi që të vinë në Korçë, që vjen shpesh, sepse prapë ka një sy, një vesh dhe një pjesë të zemrës. Të falenderoj nga zemra që ishe sot me ne. Të uroj sukses e njerë ke premiera nesër dhe këto ditë. Do kesh presion, kështu që ne kemi fatin e madh që të kapëm para, se besoj nesër do fillojnë të gjërmojnë gjithë mediat për filmin. Kështu që të falenderoj dy fish që ishe sot dhe ndave momente me ne. Unë të falenderoj shumë. Unë të uroj karierë po kaq të gjatë. Dhe si që ke këtë dashuri për Korçën, na jep dhe ne i qikta të marim pak nga kjo pozitiviteti dashuria jote. Faleminderit, unë ndjej që gjithë më doni edhe këtu në top dhe unë prandaj vim me vrap dhe me shumë kënaqësi. Faleminderit ty. Suksese dhe urime të familjarisht. Ishim me të madhe Zamira Kita, kolege, mikesh, bashkëpunëtore, korçare dok. Tani keni këshillat që ju jep në vina shtylla, një tjetër korçare kjo e jona. Pastaj gjithmonë ju e dini që ndroni me të tjerë.